Fisnik Syla tregon se është ndarë përfundimisht nga Fjolla Morina, por cila është arsyeja. Ai është komentuar në mos të madhe për raportin me këngëtaren e njohur shqiptare, Fjolla Morina. Edhe pse thuaj se dyshja ishin ndarë, një gjë e tillë nuk u konfirmua asnjëherë nga asnjë rapol. Dhe së fundmi, ka qenë biznismeni nga Gjilani që ka treguar se momentalisht është beqar, që të thotë se është ndarë përfundimisht nga 33 vjeqarja. Pas shumë pyetjeve dhe interesimit të juaj, do ju përgjigjem. Beqar dhe i lirë si zugu dhe me i lumtur se kur, uroj që se cili të marrë nga jeta atë që meriton, ka thënë ai. Të njëjtit, javë më parë u përfshin në një skandal mediatik, ndërsa u akuzuan nga një agjenci turistike për një pushim që nuk kanë përmbushur detyrimet e tyre financiare. Artistja, ndërku u distancua nga kjo gjarje dhe se nuk ishte në dijeni për atë që kishte ndodhur mes pronarit të agjensionit dhe Fisnik Syles. E njëjta, madje paralajmëroi një padi për atë që apostrofuan emrin e saj në për portale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.